Ja, të kemi kthyer sërish të dashur miq, sërish në ambientet e Bedouin Beach këtu në Valamar në gjirin e Lalzit. Jemi me Helidon Halitin, piktorin e mirënjohur, i cili nuk është vetëm piktor, nga përshtymi është kthyer edhe një personazh shumë simpatik televiziv. Po vjen mirë për intervistat e tua, nga ajo që ne të kemi njohur ndërkohë së bon vita tashmë që shumë intervistojmë dhe të kemi si ne të ftuar pak në programin tonë dhe vërtet një kënaqësi. Si mbështesin mediat artin piktorik nuk ndosht në asnjë vend të botës. Kështu që ju falenderoj shumë për këtë, sepse jam mësuar sigurisht me ato programe televizive që nxjerrin VIP-at përkohshëm, dhe pse jo, ndodh edhe ajo, dikush nga ata reziston gjatë, por kjo të qenit piktor nuk është mësuar me dorë dorëkitje, nuk është mësuar me tribunë. Dhe ju na jepni tribunë dhe unë ju falenderoj për këtë gjë. Se dorë dorëkitjet kanë një rrezik që të bëjnë të varë pastaj, të krijojë varësi dorë dorëkitjet. Kështu që mësohesh me to pastaj dhe i kërkon me patjetër. Këtë rrezik e pa. Mund të detyrohet të ndroj profesion. Shumë dorë dorëkitje dhe në fakt të gjithë futbolistët sigur u shokuan nga kjo. Le të komentojmë pak akuarelin tënd që ke realizuar deri tani. Çfarë po bën? Unë do flas për vështirësitë e diellit edhe që djeg akuarelin, por duke për dikë që do të nis, që s'ka pikturuar asnjëherë në jetën e vet, po frymëzohet, të shikon ty, shikon të tjerë, shikon gjëra në media sociale, në Instagramra, ka shumë gjëra frymëzuese që të ngacmojnë për të akureli, për të nisur për të pikturuar. Mund të nis kushdo një akuarel të bëj, edhe nëse jo, s'ka marrë leksione pikture më herët. Patjetër, akureli nis në mënyrë gjeniale një lloj për të gjithë. Pra, secili mund të bëjë një hedhje shumë interesante, mbas ajo që veçon profesionistin me të tjerët është se si e prek akuarelin, sepse është një teknik shumë e veçantë, është një teknik shumë e vështirë, pra quhet me një prekje, e mundohesh ta prekësh sa më pak që të ruash freskinë e saj. Por është një teknik shumë transparente, shumë interesante, ku secili mund ta provoj, pse jo, dhe të kaloj dhe kohën, por dhe të lëri një vepër, një produkt të tij. Sot ka shumë studentë të cilët kalojnë moshën 70 vjeç e mësojnë akuarel. Dhe ja arrin. Dhe në fund fare, pastaj mbas një rrugtimi 5-6 vjet, shohin që kanë ekspozita gati për të bërë. Absolutisht. Dhe shikojnë dhe rrugtimin e tyre. Na jep 2-3 këshilla tani. Atëherë, për dikoj që ndoshta është duke do të parë në këtë moment edhe do të pikturoj diçka. Atëherë, akuareli është duhet të fillosh nga backgroundi, pra gjithmonë nga sfondi, ta ruash sa më të freskët, duke prekur vetëm një herë, si më thënë, sa më pak. Dhe fillon, nëse kemi gamat nga 20 e 10-ta, të gjithë amatorët nuk duhet të kalojnë treshin. Pra, gjithmonë forcia e ngjyrës nuk duhet të jetë më shumë se 3, sepse kjo të jep mundësi ta prekësh dhe dal nga dal shkon te 4 te 5. Ta ripunosh, ja, pra, kjo është intensitetin si që thën, kërkon. Një sekret, ajo që unë them shpesh edhe studentëve të mi, është që akuareli nuk është asnjë gjë tjetër veç se sekreti sa ujë dhe sa bojë mban peneli. Pra në rast se ti vë më shumë ujë se ç'duhet, ajo e pris. Dhe në rast se i vë dhe bojë më shumë se ç'duhet, e prish. Pra në rast se ti fillon dhe mëson sekretin se si e trazon ujin në tavalos dhe më mbas se si e prek në letër, unë mendoj se mundesh të thuash që një moment saktuar e bërë mjeshtrit. Pra le ta shohim edhe një herë të gjithë të procesit që na shpjegove tani. Atëherë, kjo është ky është gjithë sekreti. Pra në rast se ti e zhyt në ujë dhe ai mban më shumë ujë se ç'duhet, kur e prek letrën aty e dëmton. Gjithmonë duhet ta kontrollosh ujin dhe kjo në fakt kthehet në mënyrë instinktive. Po për ata që mësojnë, gjithmonë uji është lëshohet në tavaloc dhe më mbas mbajmë një gjithmonë një pecet ose një letër me vete që të heqë ujin e tepër. Dhe më mbas të kontakti ujit me letrën, në rast se ti je gati, është ai që definitivja apo decizivja që themi. Kështu që si fillim të zbërthejnë këtë gjë. Pra çdo gjë me masë prek perfekte. Në rast se ti ke arritur kushdo, ka arritur që të ketë masën e ujit dhe të bojës, atëherë është gati të bëjë një akurel shumë interesant dhe freskë. Kështu që çfarë do të pikturosh ti me ata, po ishte thjesht jo, kjo është një provë, sepse edhe do të këtu nuk do e edhe pes, jo unë e vë, edhe e dyta është që në rast se ti e prek letrën dhe kupton që ai lë një njoll më shumë se ç'duhet, atëherë duhet të rigjesh, duhet të largosh ujin nga këto dhe kuptojmë që kur e prek ajo fillon dhe zbutet. Në rast se e zhdukin fare, sigurisht që zbutet, shikon, arrin në pikën zero. Këto janë të gjitha sekretet që i themi studentëve dhe më mbas aty se si e heq të tepërtën nga letra. Ka shumë mënyra, pra nëse duam të fshijim një akurel me ujë të pastër, pastaj mund t'i heqim të njollat dhe i zhdukim pothuajse fare. Fantastike. Dhe shpërndajmë me letrën. Janë disa teknika që unë ja bëj studentëve dhe sidomos praktikisht. Kur ata më shohin duke pikturuar, e thithin më shpejt se sa fjala. Fjala ndonjëherë është
shumë më vështirë se sa ajo që ti tregon. Ndaj demonstrimeve dhe gjitha mjeshtra që ne sillim janë shumë të vyrë dhe studentët kanë ecur me hapa vegane. Mjafton ti sistosh më mbas dhe ti zbulon gjëra sipas metodologjisë tënde tashmë. Sepse secili ka teknikën e vet. Ti Lidon mund të vazhdosh ndërkohë, gjatë kohës që unë dua të prezantoj në fakt tani një tjetër material sepse për teleshikuesit është momenti edhe për ta përmendur me shumë kënaqësi faktin që ekziston një muze i akuarelit në Shqipëri. Dhe dini ju ku ndodhet? Ndodhet pikërisht në Belsh, në zonën e Dumres, një nga zonat më të bukura absolutisht shqiptare, dhe që Elidoni aty, me iniciativën e tij pra, ka pasur idenë e të krijuar të këtij muzeu të akuarelit, ku janë të ekspozuara punë të artistëve shqiptar, por edhe të huaj, ndërkombëtar që kanë qenë pjesë thjesht të festivaleve ndër vite. Të festivalit ndërkombëtar të akuarelit që zhvillohet në Tiranë dhe që me dhurata, shkëmbime të ndryshme Elidoni do t'ia shpjegoj më mirë. Patjetër. Tashmë kanë lënë gjurmën e tyre këtu edhe si një dhuratë edhe për Shqipërinë tashmë në këtë muze të akuarelit. Por jo vetëm, aty ekziston dhe një galeri, Galeria Dy Botë tashmë, e çelur ku janë ekspozuar punime të tjera të tua apo po, jo Elidon. Atëherë e fillojmë kur para se të japim insertin, po çfarë mund të komentojmë? Atëherë kur filluam në 2014-2015 në këtë unë kisha premtuar që do të krijonim një koleksion shumë të madh të veprave nga mjeshtrat më të mëdhenj që do vinin në Shqipëri. Dhe kjo është fare thjesht, ata vinë, mbeten shumë të kënaqur dhe të gjitha veprat e demonstrimeve që bëjnë në Shqipëri ja dhurojnë shoqatës. Për që më pas ne kishim një ëndër të bënim një muze të akuarelit dhe në biseda të ndryshme arritëm gjetëm gjurën e përbashkët në fakt në Belsh ku ishin një depo e braktisur nga koha e ushtrisë, ishte jo funksionale, e mbuluar me ferra dhe me gjithçka dhe më desh rreth 4 muaj në fakt që të punonim bashkë me familjen time dhe me miq për ta kthyer në një vërtet në një pozicion shumë interesant dhe shumë atraktiv, sepse Belçi ka shumë zhvillim në rreth tij, por i mungonte art, i mungonin galeritë. Kështu që unë bëra një galeri për vete, por që të jetë një destinacion për turistë. Dhe gjithë koleksionin tim të më të vyer personal që kisha, e kam ekspozuar në atë depo të vjetër, ndërkohë paralel me të bë muzeun akuarelit dhe gjithë fondin që kishim e kemi vendosur aty. Kemi vendosur apo s'ka peizazhet mrekullueshme, zona e Belçit dhe liqenet e Dumres dhe të Belçit, aty janë 80 liqene karstik në atë zonë, të cilat do të ishin, besoj unë, një frymëzim fantastik për çdo piktor që do dëshironte të pikturonte një akuarel, ta ekspozonte te Galeria Dy Botë, dhe pse jo, të ishte edhe pjesë e muzeut të akuarelit. Kemi qenë me kamerën tonë aty, pra i kemi xhiruar të dyja këto, Galerinë Dy Botë dhe muzeun e akuarelit, le të cilëllim materialin. Një muze e vërtet e artit dhe një tjetër destinacion atraktiv i shtohet qytetit të bukurive natyrore Belçit. Ideuar dhe kuruar nga artisti dhe piktori i njohur shqiptar Elidon Haliti, ish depo të ushtrisë në fshatin Seferan janë transformuar një galeri arti, ku do t'jenë të hapura për publikun si një destinacion kulturor për kudo që viziton Belçin. Me mbështetjen e bashkive Belsh në praninë e dhjetra piktorve me famë ndërkombëtare nga Kanadaja, Kina, Peruja, Turqia e Çekia, më 4 maju inauguruan në Belsh Galeria Dy Botët. Një pikë takimi me të shkuarës dhe të tashme se shëndëruar një muzeum artistik, për artisin Elidon Haliti, Galeria Dy Botët është një destinacion e rëndësishëm turistik dhe një mundësi më shumë për zhvillimin dhe promovimin e artit dhe së bukurës. Artistë nga trevat, por edhe ata kontemporan nga vende të ndryshme të botës, morën pjesë në inaugurimin e Galerisë Dy Botët, e cila erdhi në kuadër të edicionit të 6 të Festivalit Ndërkombëtar të Akuarelit, ku nuk mungoi dhe kryetari i Shoqatës Ndërkombëtare të Akuarelistëve, Atanur Dogan. Dy Botët tashmë është kthyer në një nga atraksionet e reja turistike e kulturore që duhet vizituar patjetër në Belsh. Ky ishte materiali prezantues, të përgëzoi Elidon, sepse ke bërë një punë fantastike dhe një galeri shumë cool duket ajo në Belsh, edhe muzeu në vetvete që ti ke ndërtuar aty. Si të lindi ideja për të shkuar në Belsh edhe për çelur të ekspozitë? Në fakt rastësisht. Si e identifikove si vend? Rastësisht në 2016-ën, me disa miqë edhe kryetarin e bashkisë, pam gjitha zonën, në një maj kodre ishin 4 godinat braktisurat të ushtrisë, që më mbas ata i kishin kthyer në kabanone shumë të mëdha, pra rindërtimi fondi shqiptar për zhvillim,
dhe ishte aneksuar vetëm njëra prej tyre që kishte mbetë paprekur dhe unë I propozova që të bënim diçka më nga dhjetori I këtij viti. Pra nga 2016-ta u riktheva për shkak të këtij emisionit që bëj, doja ta ktheja në një studio atraktive, ku aty nuk do bëhet vetëm galeria ime apo muzeu. Por sigurisht do bën aktivitete shumë të ndryshme. Po, sepse dhe nga ishte hapësirë goxha e mjaftueshme për të realizuar gjëra të bukura. Të tremave sepse kanë filluar të vinë turistë ndryshëm, të cilët mahniten për arsye se tepricat e para 90-s janë pasuri për ne sot. Pra ne nuk duhet të shkatrojmë gjithçka, por duhet të mbajmë dhe një memori dhe të shfrytëzojmë maksimumin, si më thënë, ose me minimumin e investimit të bëjmë maksimumin e gjës. Dhe në fakt ajo e ka arritur, kemi arritur ta bëjmë goxhat një orë, ka filluar kërkesat ndryshme nga të huajt për të bërë ekspozita, por unë kam prioritet shqiptarët, sepse vërtet duhet të përfaqësohen. Dhe bukuria Belçit u vure nga gjithë të mjeshta, sepse I quam në Belç, kanë bërë investime shumë të mëdha ato gabinet muzliqeneve, një parajs, një prallë vërtet, dhe aq më tepër. Shumë piktoresk dhe ka shumë material, po. Dhe shumë akorelesk. Po. Por aty sigurisht që do zgjojmë në aktivitete vërtet të ndryshme. Pra mund të bëhen aktivitete ndërthurje edhe me pikturë, edhe me muzikën, edhe me video instalacionin, edhe me artin kontemporan, por mbi të gjitha mund të bëhen edhe festivale murale, sepse ka vënorët janë shumë të mëdha. Në fakt në rast se na japin një moment që mund të shfrytëzojmë përkohësisht, aty mund të bëhen edhe festivalet që janë shumë të atraktive shumë sot në botë, pra muralet lëvizëse, të cilat do I mbeten, si më thënë, pronë e bashkisë dhe pronë e zonës. Dhe gjithmonë ne rrisim koneksionin që na mungon, në thështada humbi shumë koleksion pikturës. Edhe që bën edhe zonën me një atraksion më shumë turistik, apo jo, të gjithë ata që vinë tani, nuk kanë më vetëm liqenet edhe pejzazhet, por kanë edhe artin. I kemi, tani kemi dhe artin. Edhe artin. Ide shumë e bukur edhe përgëzime. Rofsh. Por e sa më shumë prodhimtari, sa më shumë piktura të bukura edhe sa më shumë piktura të tjerë të të bashkohen në gjithë këtë. Mirë, ne do të kemi sërish një shkëputje publicitare, do të jemi me Helidoni në pjesën e tretë edhe për të parë pak a shumë akuarelin që ai është duke përfunduar edhe gjatë publicitetit. Dhe sigurisht që puna do të vazhdoj dhe ndoshta për të na dhënë ato këshillat e përmbledhura për një piktor I cili dëshiron të bëhet I tillë. Në fakt, ku di të hedhë hapat e parë se jo të gjithë kanë mundësi të bëjnë shkollën e arteve, universitetin e arteve për të mësuar këtë lloj profesioni. Pra, si nis, cila është aja e pikturës për dikë që nuk e ka informacionin. Të përmbledhura në formë këshillash do të sjell Elidon Haliti pas pak. Publicitet, kthehemi shpejt.